Tani do t'ju tregoj rrugën europiane për në Ballagat. Pra, Ballagati, gjithë komuna, të gjithë fshatrat e saj, ajo darësi e bukur që dalin gjithë politikanët e nxjerrën për foto, do ta shikoj se si pasaporta e saj europiane zbret, pra rrugën që Ballagati zbret për në Europë. Kjo është e gjithë pasaporta, as 200 metra që atje, urdhro situata, dhe si nga. Kjo është e gjithë rruga, fillon. Kjo është pjesa më e bukur e rrugës të Ballagatit. Do të tregojmë keq e mos më keq. Urdhro të vish me shpejtësi këtu ça ndodh. Urdhro të vish këtu, më ta. Ajt. Ja ku ke një tjetër devijim rruge. Vazhdojmë po te këto shtyllat e tuja. Te këto shtyllat e tuja, po shikoj çfarë devijime rruge ke, po mos ta di dikush rrugën darkë të ikën në kanal. Shiko si vazhdo si ke. Këtu kaloi nusja për të marrë, gjithë fshati këtu kalon, e pati. Besoj nusen, shikoj çik, pasaportë europiane, pak më lartë, thamë darësi e bukur. Aty u shpjegova rrugën e lagjës që copë copë. Këtu është me të vërtet Toskan. Po rrugën e kemi si në Afganistan, e kemi si në Gaza, urdhro. Shikoj se kemi rrugën. Darësia i ofron të dyja, bukurinë, që e nxjerrin gjithë politikanët kur fillojnë burën, dhe dramën. Po, më thënë, i dongër, i dongër këtu, që se kështu i thonë, këtë i themi ne këte, i dongër. Tani shikoni se sa është. Pra me dalë fotografi rruga, se nuk duket në një video, por na, diferenca, ça të themu të shik, ja, kjo është rruga e Ballagatit pra. Urdhro. Rrugën skandaloze. Tash unë do zbres pak këtu. Këtu bie këtu unë, jo makina. Më thënë. Shikoj që, përshëndetje. Shikoj çik rrugën këtu, dhe më thënë, Ça e quan ju këtë? Nuk e di që mund të qush këtë, se di. Prapë këtu, ja, çfarë, si çfarë. Edhe këtu foto, një çik më lartë, po dhe tregoj. Një çik më lartë, ta shikojmë ja si do iki kjo makina. A vetëm shiko kuriozitet si do kaloj. A jeni mirë? Oh. Mirë, si kalove zë. Po, tamam pra të po shkoj të gorgu, se thanë do hyjmë në Europë këta. Edhe tani të shikojmë kur të hyjmë në Europë. Po është mirë, po, po, më sa bukur është darësia, aq aq rrugën e ka. Aq keq e bën. Shiko si me kaloi ke shtëpia më. Po, po, po. Unë jam ke shtëpia do të se E kuptoj. Është ulë e kanë hapur. E shiko se ka faktike tani. Me ne na ka lënë halën të pare. Ka lënë halën të të Jemi prapë te rruga, s'kemi dalë nga pylli, jemi këto çakoj pyllë. Si të Muji dhe Halili, ikin gjitha këto, na. Që? Më thënë, ushë, urdhro, që bëhet tu? E shikoni? Ky është Ballagati, pra. E shi kjo është, po e marrim që nga lartë, pat, është 30 metra nga ajo, që ishte si Muji dhe Halili. Urdhro si është. Ja ku e ke këtu. Kjo kthesë, shiko si është. E gjithë rrugë. Tani, ne vazhdojmë të tregojmë. Ju do të thoni, po s'ka mundësi të kjo do jetë vetëm rrugë lagje. Jo, ajo është po e rrugë kryesore që ne u tregum deri tani, që çon sa kalon fshatin Garunjas, kthesë të fshatit Garunjas, urdhërosh po e njëjta rrugë, po e njëjta rrugë që çon në të gjitha fshatrat. Gjuzaj, Ballagat, Jazxhias, gjitha me radhë këtu kalojnë. Dakor? Këtu, këtu. Te kjo rrugë, kjo është rruga kryesore nacionale. Ne, luksi, luksi shfrenuar i qeverisë. Kapitulli vazhdon është në mbyllje sipër, por ne t'i tregojmë europianëve se si çfarë standardi duhet të arrijmë europianët për të na arritur ne, se ne kemi arritur, kemi kalu. Por dhe, shikoj të me thënë, rruga europiane si futesh tu me të vish andi? 100 metra nga ajo që tregova unë që besoj se rrugë lagje, ja. Po ka prapa, se këtu vazhdon është e gjitha një njëjtë ritual.